dhe çfarë do lloj ndryryre që bën ti lum, le po themi për hecet, që e merr e devijon e fut në tub dhe ky tub nuk ka vullon. Pra vim kë shpjegimin që të bëra, se duke futur në tub, atëherë nuk ka vullon më, atëherë mbaroi ujin në toksor. Prandaj hecet janë të dëmshme për. Prandaj janë shumë të dëmshme dhe këta ti mbas 10 ditësh ta i bëj thirrje gjithë tyret e hecet. Thuhet në televizion, për lesh do ikë. Mbaj mend të fjalë. Të vjet, ata janë rrjepur në lek, e dim vetë se si janë rrjepur, dhe kur vi puna që ky hec nuk do prodhoj dot sasinë ekologjike, që do thotë që kjo zonë nuk do prodhoj dot sasinë e rreshjeve, dhe ai lartësinë e ka qen që pa hen hashi 100 metra e ka tubin që bën atë pjersin. Por nuk i vjen sasi e ujit, sepse do ketë rreshje më pak, që do thotë një shtëngat që vjen nga deti ose nga lumi drini i madh, që quhet mashku, nuk gjen dot vranësirën lokale që quhet femër. Pra, sepse nuk vjen 100% shiu nga deti që të bëj, po do vi 60 andet, 40 gjë këtu. Një pjesë, po. Po, faleminderit.